Përshëndetje, është një ditë e bukur sot. Unë jam Mimoza Thashi dhe sot do të flasim për tre mënyrat për një trup të shkëlqyer dhe humbje të peshës duke përdorur ligjin e tërheqjes. Këto janë tre mënyrat për një trup të mrekullueshëm dhe humbje të peshës. Nga sekreti. Le të përdorim procesin kreativ për ata që ndjenë se janë mbi peshë dhe që duan të humbasin peshë. E para gjë që duhet të dini është që ju duhet të fokusoni në humbjen e peshës dhe ju duhet të tërhiqni më shumë peshë. Nëse fokusoni në humbjen e peshës, do të tërhiqni më shumë peshë. Prandaj, largoni nga mendja juaj duat të humbas peshë. Sepse është e vetmja arsye pse dietat nuk funksionojnë. Sepse ju jeni të fokusuar në humbje të peshës, ju duhet të tërhiqni tek ju në mënyrë të vazhdueshme. Unë duhet të humbas peshë. E dyta gjë që ju duhet të dini, se kushtet e të qenit mbi peshë janë krijuar përmes mendimit tuaj për ta. Nëse dikush është mbi peshë, kjo vjen nga të menduarit e mendimeve të mbi peshës ose yndyrës. Edhe nëse personi është i vetëdijshëm për këtë, edhe nëse nuk është. Një person nuk mund të mendoj mendime për një trup ideal dhe të jetë mbi peshë. Sepse kjo në mënyrë të përgjithshme e mohon ligjin e tërheqjes. Ushqimi nuk është përgjegjës pse ju keni më shumë peshë. Janë mendimet e juaja që ushqimi është përgjegjës. Dhe pse ju shtoni peshë? Sepse ushqimi aktualisht e shton peshën tuaj. Mbajeni mend se mendimet janë shkaku kryesor i çdo gjëje. Dhe tjetra është efekti. I ka ato mendime. Mendon mendime të përsosura dhe rezultatet duhet të jenë peshë ideale e përsosur dhe jo të shkojnë ato mendime të limitimit. Ushqimi nuk mund të shkaktoj që ju të shtoni peshë, përveç në rastet nëse mendimet e bëjnë ashtu. Që ju të tërhiqni peshë të përsosur dhe një trup duke përdorur procesin kreativ, ndiqni këto hapa. Numër 1, kërko të jeni i qartë për peshën që ju doni të jeni. Numër 2, besoni. Ju duhet të besoni se do ta pranoni dhe se pesha e përsosur është e juaja. Dhe hapi 3, prano dhe ju duhet të ndjeni mirë. Ju duhet të ndjeni shumë mirë për veten tuaj. Kjo është e rëndësishme, sepse ju nuk mund të tërhiqni peshën tuaj të përsosur nëse ju ndjeni keq për trupin tuaj. Lutu dhe beko çdo centimetër katror të trupit tënd. Përderisa ju mendoni mendime të përsosura, përderisa ju ndjeni shumë gjëra të mira për veten tuaj. Ju jeni në frekuencën e peshës suaj të përsosur dhe ju jeni duke ftuar përsosmërinë dhe peshën tuaj ideale. Unë jam Mimoza Thaçi, ju dua shumë dhe dua të ju sugjeroj të përdorni ligjin e tërheqjes për të mirën tuaj.